Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, përshëndetje, fillojmë këtu kronikën tonë informative. Protestuesit përmbysin rrugët e shumë shteteve amerikane në presion të madh paqësor për ndryshime. Me 10 mijëra protestues ishin në kryeqytetin e vendit dhe në qytetet e tjera të mëdha me grupime të shtunën në një mobilizim tjetër të madh kundër brutalitetit policisë dhe padrejtësisë rasore. Ndërsa George Floyd u kujtua në qytetin e tij të Karolinës së Veriut, nga vajtuesit që pritën me orë të tëra për të parë kivonin e tij. Duke veshur maska dhe duke bërë thirrje për reformën polici, protestuesit marshuan paqësisht në për gjithë shtetet e bashkuara dhe në 4 kontinente të tjera, duke prodhuar kolektivisht ndoshta mobilizimin më të madh një ditor që nga vdekja e Floydit 12 ditë më parë në duart e policisë në Minneapolis. 10 demonstrime këtë javë me protesta gati të vazhdueshme që rrodhen për te çdo gjë që kombi ka parë gjatë katës së fundit. Pas episodeve të shpeshta të dhunës, pas vdekjes së një të riu se sa këtu në shtetet bashkuara është vendosën nga tonet e egra në tonet më të qeta ditët e fundit dhe autoritetet në shumë qytete filluan të heqin forcat e policisë dhe ndalim qarkullimin, sepse ato përjetuan më pak trasira dhe asnjë arrestim. Të shtunën autoritetet në disa vende duket se kishin një profil më të ulët dhe protestat kishin një ndjenjë më festive. Që nga shtetet e bashkuara, deri në Britani, në Francë, në Meksikë, në Spanjë, njëra vetë umblodhen për të nderuar George Floyd që vdiq ndërsa ishte ndalur nga policia në shtetin e Minnesotës. Vdekja e tij ka shkaktuar protesta në të gjithë botën dhe thirrje për të dhënë fund dhunës racore. Aktivisti të drejtave civile Reverendo Al Sharpton i kërkoi turmës në një ceremoni përkujtimore për George Floyd të imagjinonte se si duhet ishte ndjer ai. Në video Floyd shfaqet me pranga në fytyrën për tokë dhe një oficer me gjurmë në qafën e tij për 8 minuta. Dërsa numëroni 8 minuta mendoni se s'po përjetonte George të rirë për tokë për 8 minuta duke u lutur për jetën e tij sikur po bënte rrëfimin e vdekjes së tij. Kjo nuk mund të vazhdojë, tha Reverendi Sharpton. Qindra të tjerë umblodhën para kishës së Universitetit Verior në qendrën e Minneapolis, ku mbajt shërbesa. Ishte e para mes 3 ceremonive që u mbajtën në qytete të ndryshme ku Floyd blindi u rrit e vdiq. Jashtë Shtetet Bashkuara, mbi 1000 vet umblodhën në Barcelonë për të shfaqur solidaritetin e tyre. Edhe në qytetin e Meksikos, qindra vet dolën për të shprehur ndërimet e tyre. Duhet t'u themi njerëzve se jeta afrikano-amerikane është e vlefshme, tha protestuesi Luis Seron. Në Londër mija demonstruesur edhe në një shit të ftohtë vazhduan të demonstronin në sheshin e parlamentit një vend tradicional për protesta. Ata u gjumzuan në heshtje dhe brorisin emrin e Floyd para se të ardhurpisin kujtesën e tij dhe më pas filloni marshimin. Disa përleshje midis protestuesve dhe policisë shpërthyen pranë zyrave të kryeministit Boris Johnson. Në Paris qindra njerëz umblodhën në Place de la Concorde në kundërshtim me ndalimin e policisë për protestat të mëdha. Anderat e në turmës shumë vënde brorisin emër në Adam Traore, një njëri se zakt të eket të cilit ishte në paraburgim të policisë disa vjetë më parë duke krasuar atë me vdekin e Floydit në Minnesota. Dërsa liberalet e Kristeru zëmëruan kër presidenti Trump bërë një fotografi me Biblën në dorë para një kishe të shtëpisë të bardhë pas fjalimit të zjarrit shumë të kristerë konservator, përpojnë edhe bërthamën elektoralet të tje vlerësuan këtë dalë si një fitore kundër shkeljes në ligjit. Ishte një e që vetëm pak hapa le shtëpisë të bardhë të kisha e San Gjonit, por imazhet e presidentit Trump kalojnë pranë murit me mbi shkrimje për të pozuar për një foto me Biblën janë ikonike. Vajta atje sepse diku sugjeroj që ishte ide e mirë, do unë mendova se ishte ide e mirë. Nuk e di nëse ka njerëz për qark apo jo, tha presidenti Trump në intervistë. Vizita presidenti Trump dhe përdorimi i forcës nga policia për të shpëndarë demonstruesit paqësor jashtë zonës u dënua me shpejtësi nga peshkopja episkopale Marian Edgar Badi në Washington. Ishte abuzimi mjeteve shpirtërore dhe simbolit traditës sonë në hapësirën tonë të shenjtë. Para vizitës së presidentit Trump, një zjarr i vogël kishte rënë në botrumin e kishës së Gjonit, duke shkaktuar dëmet vogla ndërsa vazhdonin hetimet për të gjetur autorin. Evangjelistët bërthama elektorale e presidentit të mbështetën veprimin e tij. Robert Jeffers i kishës së parë baptiste në Dallas të Texasit. Jo të gjithë evangjelistët mbështesin qasjen e presidentit për endin të ligjit, shtoi ai. Mbështetësit e presidentit dhe evangjelisti i njohur Pat Robertson përmes një dalje të rrallë qortoi veprimin duke thënë se momenti kërkon thirrje për dëmshuri dhe jo kërcënime për forcë ushtarake. Ndërsa protestat vazhdojnë të shtojnë në Shtetet e Bashkuara, shkencëtarët kanë një tjetër shqetësim.
Ata i tremen mënyrës të dhepruarit policis për të shmëndar turma tjehet gaz lotësielës dhe sprajt me piper. Si pas mjekve për të rinjit tyre ndaj protestuus e rritë shmëndarjen e COVID-19 tek njerëzit. Shtetë bashkuar kaloi momente mjaltë vështira për shkak të koronavirusit në mjaltë të vdekër dhe të infektuar, dhe sa tani vendi ka nisur hapjen avërsia e njerëzve në protesta, por dhe taktikat e policisë rrezikojnë të sjellin një tjetër gjendje kaotike. Mediat amerikane njoftuan se i gjithë grupi i reagimit emergjensës së policisë së Buffalo-s ka dhënë dorëheqje në shenjë solidarizimi me dy kolegët e tyre, të cilët u pezulluan pasi rrëzuan me shtyrë në trotuar një aktivist 75 vjeçar pranë bashkisë së Buffalo-s në New York. Në një total prej 57 oficerësh e lanë punën në formë proteste të pezullimit papaguar për dy kolegët. Kreu vendori i policisë John Evans tha për mediat 57 polici kanë dhënë dorëheqje në protestë ndaj trajtimit të kolegëve të tyre, të cilët vetëm po zbatonin urdhra. Presidenti amerikan Donald Trump ka urdhëruar Pentagonin të shkurtojë me 1/4 të gjatë muajve të ardhshëm numrin e forcave ushtarake amerikane në Gjermani, raportoi të premte gazeta Wall Street Journal. Gazeta njoftoi se Departamenti i Mbrojtjes do të shkurtojë 9500 ushtarak, a personeli aktual për 84.500 të caktuar në detyrë përhershme në Gjermani. Gazeta gjithashtu tha se një tavan për 25.000 ushtarës do të vendoset si maksimum i forcave amerikane që mund të gjendën brenda Gjermanisë në çdo kohë qoftë me detyrat përhershme apo me rotacion përkohshëm, kjo sa është gjysma e nivelit maksimal që lejohet aktualisht. Kjo mas do të zvoglonte ndjeshëm angazhimin e Shteteve Bashkuara edhe në umbrellën e NATO-s, mund të ndihmonte gjithashtu dhe në mbrojtjen evropiane në umbrellën NATO-s, por edhe në operacionet e Pentagonit në Afrikë dhe linjen e mesme. Zyrtarët e shtëpisë së bardhë dhe Pentagonit nuk pranuan të konfirmojnë ose të mohojnë njoftimin. Rreth 6.000 vetë mbyllën protestën në Holderwood pas ditën e së shtunës për atë që duhet ishte një maqinë paqësor pas vdekjes së George Floyd në duart e policisë. Protesta u shvendos për gjatë rrugës Hall pranë Lakeside Mall në ndesën e Wayne State nga kampusi i kolegjit të komunitetit të Macombit në Garfield Road në Clinton Township. Protestuesit u ndalën për komente për gjatë rrugës Hall Road nga tre vajza adolescente që organizuan protestën përmes medjave sociale. Pastaj të gjithë morën në rrugën dhe ulën në gjuhë dhe mbajtin një moment heshtje për Floyd. Kishte një tekst të rëndë për të futur edhe inkuadruar njerëzit për të votuar për ndryshime me adoleshentët që kërkonin atyre të moshuarve që të votonin për ndryshime në emër të tyre. Ata nuk ju dëgjojnë nëse ju nuk jeni në tryez, unë ju ftoj në tryez. Herni me mua dhe ndihmojnë të bëjnë ndryshime, u tha kryebashkiaku i East Point, Monique Owens, para turmës. Të gjithë shenjat janë të bukura, por se nuk jenë në votime, kjo nuk do të thotë asgjë. Pasi mbritën në kampus, autobuset ishin në pritje për t'i marrë njerëzit përsëri në makinat e tyre. Në përfundimin e protestës, disa protestues vazhduan të bllokojnë Hall Road, ku përshëndetën edhe nga policia. Gazeta konservative njëjorkese New York Post shkruan në një artikull të Jerome Steinbach se pavarësisht situatës e krijuar së rezultati masave të Covidit dhe protestuesve të dhunshëm zhvilluan në disa qytete të mëdha pas vdekjes së 46 vjeçarit të George Floyd nga policia Minnesota, fushatat për zgjedhjet e 6 nëntorit po vazhdojnë në të gjithë Shtetet e Bashkuara. Në këtë rast New York Post është ndalur në fushatën brenda Partisë Demokratike në New York, ku mbas 16 mandateve një sfidë re është përballë kongresmenit Elliot Engel, i cili ka marrë dhjetën mbështetje të fortë nga kryetaria e dhomës përfaqësuese të Kongresit, Nancy Pelosi. E gjitha kjo i ka dhënë mbështetjen e saj dhe AOC-t Alexandra Ocasio-Cortez, e cila po lufton brenda Partisë Demokrate për një kandidat tjetër afroamerikanin Jamal Bowman, sfiduesin e këto zgjedhje e kongresmenit Elliot Engel. Unë bështes me vendosmëri Elliot Engel për kongresin, bështes AOC për kongresin të apelosi gazetarve të njëjtë. Unë mendoj se njerëzit e New Yorkut janë shumë të bekuar që kanë këta dy përfaqësues në kongres. Keni aplikuar për lotarinë amerikane? Dolën përgjigjet. Ambasada amerikane publikoi dje përgjigjet për gjithë ata që kanë aplikuar për lotarinë amerikane. Përgjigjet janë përshin parashikuar të publikoheshin në 5 maj, por ato u shtyn me 6 qershor për shkak pandemisë së koronavirusit. Personat që kanë aplikuar mund të shohin përgjigjet duke shkuar në të dhënat personale të tyre në linkun zyrtar https://dvprogram.
www.state.gov ose https://dvprogram.state.gov. Dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, ne këtu po ndajemi me urimin që t'ju takojmë sa më shpejt, por dhe t'ju takojmë shëndosh e një. Mirë takoshim.